Ose mallon ta. Ashtu siç është diskutuar marrëveshja dy palçe për eshtrat, të njëjtin bashkëpunim kërkojnë për çështjen Beleri me qëllim që të mos vazhdojë të ndikojë negativisht në marrëdhëniet mes dy vendeve. Siç është theksuar nga kryeministri Mitsotakis, Fredi Beleri ka të drejtë të betohet si kryetar bashkie në Imar, e drejtë që i buron nga kushtetuta dhe është absolutisht korrekte me të drejtën evropiane. Greqia mbështet në mënyrë të palëkundur hyrjen e Shqipërisë në BE, por kjo nuk kupton respektimin e shtetit ligjor.